Dy vite më parë, gjatë 2019-ës, në portin e Durrësit u hap pika doganore e Kosovës, një projekt i nisur që në 2016-ën me qëllim lehtësimin e tregtisë, me lëvizjen e shpejtë të mallrave dhe pasagjerëve. Në ceremoninë e hapjes së kësaj zyre SOKOE, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u shpreh se ky është hapi i parë i bashkimit të plotë të doganave mes dy vendeve. Ndërkohë që kanë kaluar 2 vite, kjo zyrë nuk është ende funksionale në portin e Durrësit, ndërsa pritet të hapet së shpejti. Sipas statistikave të shkëmbimeve tregtare, volumi i importeve të mallrave me origjinë Kosovën për 2018-ën ka qenë 194.000 për tonë, ose 6% më shumë se një vit më parë. Ndërsa ai i mallrave të eksportuara drejt Kosovës në të njëjtin vit ka qenë në masën 1.026.270 tonë me një vlerë prej 27.031 milion lek ose 211 milion euro. Ndërkohë, zhdukanimi këtyre mallrave që vijnë nga Kosova në portin e Durrësit ende nuk ka nisur, por sipas premtimeve të radhës, ky proces do të fillojë së shpejti.